صفة الاغتسال، كيف يغتسل المسلم أو المسلمة؟ Si duhet pastruhet muslimani dhe mund gjatë pasi që të ndodhë diçka që e obligon pastërtin. Al iqtisal ala sifatayn. Pastërtia e plotë është në dy cilësi. Sifa kamila mustahabba. Forma e parë është forma e plotë, që është e pëlqyeshme, rekomanduar. Wa sifa mujzia sahla. Pastaj mënyra e dytë është një mënyrë që është e obligueshme, do të thotë e lehtë. Si baran e plasën obligimet. Nabda bi sifa al-kamila al-mustahabba. Ja fillimisht me mënyrën e rekomandueshme. Awalan yaghsil al-farjayn al-qubul wad-dubur. Fillimisht pastron organet gjinitale. Yanwi bi qalbi. Bën njët me zemrën e tij. Yusammi bismillah. Thot bismillah. Yaghsil al-kaffayn. I shpëlan duar deri në kyçe. Yatamaddab. Yastanshiq. Yastanthir. E pastron gojën dhe hundën duke fut thellësisht ujë në to. Yaghsil al-wajh. E pastron fytyrën. Yaghsil al-yad al-yumna ma'a al-mirfaq thumma al-yusra ma'a al-mirfaq. I lan duart dorën e djathtë deri në mbrëmje dhe të majtën poshtë. Thumma yaghsil ar-ra's. Pastaj e pastron kokën e tij. Ma'a al-udhunayn. Së bashku me veshët e tij. Thumma yaghsil ash-shiqq al-ayman kamila. Pastaj e pastron anën e djathtë të trupit të tij plotësisht. Thumma yaghsil ash-shiqq al-aysar kamila. Pastaj anën e majtë të tij. Thumma yaghsil ar-rijla al-yumna thumma al-yusra. Pastaj në fund e pastron kamën e djathtë dhe kamën e majtë. Yakhruj bi hadha yusalli hadha akmal iqtisal. Pastaj falet kështu. Kjo është forma më e plotë e pastrimit. Al-ghusl ath-thani al-mujzi' sahl. Forma e dytë që është e mjaftueshme dhe e lehtë. Yanwi bi qalbi. E bën njët me zemrën e ti. Yusammi yaqul bismillah. E përmend Allahun duke thënë bismillah. Yu'ammim jami' al-badan bil-ma' wa ma taht ash-shu'ur al-khafifa wal-kathifa ma' al-maghmada wal-istinshaq wal-istinthar. Pastaj e pastron në formë thjesht komplet trupin e ti, duke i kushtuar rëndësi, domthonë futjes tuaj në rrënjët e flokëve të ti dhe në gojë dhe në hundë. Yakhruj bi hadha wa salli. Ne kështu mund të falet pastaj. Idhan hadha huwa al-iqtisal. Kjo është kështu dëmohon pastrimit plot.